sepse jam i takoj domenit siguris dhe nëse nuk e flas faktin, atër nuk flas hiç. Do me thonë, ata që filluan në base Radojqiqve, të shkruajnë disa parula, ma ta në lumi tibur, ku ne jemi veç të mësuar nga ato parula, ata u zunën të nesërmën nga në policia e Kosovës. Dhe çka dulën ata? Njëre ke imitur, tjetëre ke 21 vjeqar, tjetëre ke 51 vjeqar. Kush e bëri këtë? Këtë e bëri policia e Kosovës. Fakti pse e bëri, sepse është vigjilenca e papar, mos të zgjerohem tash në geopolitik, sepse çka po ndodh në Ukrainë, ato e dim gjithë. Koka nuk mund të jetë një imitur, besoj. Koka nuk mund të jetë këtu më, sepse fakti, pse nuk mund të, fakti i dytë, pse nuk mund të jetë këtë, ai është një në një listë të kuqe të Interpolit, të gjithë ata që kanë bërë sikur ai janë në listën e kuqe të Interpolit dhe kjo Kosovës i mjafton dhe është sukses për Republikën e Kosovës, ama gjithmonë aspektin e sigurisë. Okej, okay. Ta marrim një mendim edhe nga miku ju i përhershëm i Kosova Today, zotri Bedri Elezi. Faleminderit shumë që je sot drejt për së drejti me ne. Ishim duke biseduar nëse Radojqiq ka lënë mrapa copëza të mëdha apo të vogla. A mund a rrezikohemi akoma nga një përfshirje e tij në pjesë veriore të vendit? Po, faleminderit shumë. Në fakt, deri sa Radojqiq dhe pjestarët apo personat të cilët ishin në grupin, të cilët patën ushtruar një agresion me 24 shtatori janë të lirë dhe kanë mundësin të organizimit të aktivitetet të dhunshme, Kosova është realisht e ekspozuar për një rreziku serios, sepse të njëjtit mund të përgadisin edhe njëherë një aktivitet të ngjashëm apo një Banska 2 dhe për këtë jo vetëm që themi ne, por ka paralajmërime edhe nga vetë NATO, nga përfaqësues të ndryshëm të vendeve të fuqishme e të cilat kanë paralajmëruar pjesëtarët e tyre që janë në kuadër të KFOR-it, përkatësisht në kuadër të NATO që veprojnë në Kosovë, që të jenë vigjilent sepse ekziston rreziku që Kosova të përfshihet edhe njëherë në një situatë siç është ajo datës 24 shtator. Duhet të themi një fakt, se Radojqiq akoma është i lirë dhe ekziston rreziku që një tjetër. Do të Elezi, ai nuk ka ikur për të mos u kthyer më. Ai ne vazhdojmë rrezikohemi nga ai apo? Absolutikisht. Radojqiq edhe herën e kaluar kishte hyrë, domethënë në mënyrë të fshat në territorin e Republikës së Kosovës, ishte në kërkim nga autoritetet e Kosovës, i njëjti është i lirë dhe mbështetet nga strukturat e sigurisë të Serbisë, mbështetur edhe nga ato ruse, ka mundësinë të organizimit të aktivitetet të dhunshme, e mbështet domethënë ushtria dhe policia serbe dhe i njëjti mund të futet duke përdorur kanale të ndryshme të cilat i kanë përdorur në të kaluarën në mbrenda territorit të Republikës së Kosovës. Ne vemi të vetëdijshëm që NATO dhe policia e Kosovës janë duke bërë një punë të jashtëzakonshme sa i përket monitorimit të kufirit, por në anën tjetër e dim se është një perimetër mjaft i gjatë i territorit të Republikës së Kosovës me Serbinë, nga ku mund të hynë brenda. Pa ashtu, duhet kemë parasysh faktin se të njëjtit mund të përdorin jo vetëm si grup për të hyrë brenda, por mund të përdorin në kanale të ndryshme, qofsh në ato të shërbimeve sekrete për të deportuar. Dini që ekziston rreziku që Serbia të ndrojë identitetet e personave të cilët kanë qenë pjesë e grupit terroristë, të pajis me dokumente dhe të njëjtit mund të futen mbrenda të Republikës së Kosovës në mënyrë legale për të organizuar më pas aktivitetet të ndryshme. Me një fjalë, institucionet tona të zbatimit ligjit, këtë rast, policia e Kosovës, njësia e saj për inteligjencë, agjencia e Kosovës për inteligjencë, duhet bashkëpunojnë ngushtë me NATO, duhet bashkëpunojnë ngushtë me shërbimet partnere që operojnë në territorin e Republikës së Kosovës, për të siguruar në kohë reale informacionet se ekziston apo nuk ekziston rreziku i një aktiviteti të përvojshëm të ngjashëm. Po, mysafiri, njëherë është kolegu juaj Dashesi, nuk është se mendon të njëjtë sa i përket copëzave të terroristit Radojqiq? Atë se çka po e thot, atë se çka po e thot zotri Elezi, unë po pajtohem plotësisht. Sepse në aspektin e sigurisë vetëm po e shtoj, sepse me këtë çka e the, unë pajtohem 100% me zotriun e nderuar. Vetëm po e shtoj edhe diçka. Në aspektin e sigurisë kur nuk do të ketë siguri 100%. Ne po jetojmë në vitin e sfidave. 2024 është sfida më e madhe në aspektin geopolitik në botë. Atë që ka dua të shtoj vetëm që ta kompletoj atë që ka e tha i nderuari, sepse e tha shumë mirë dhe po e them publikisht, është vetëm se tash do të na gjej shumë më të pregaditur. Ai mund të vije, askush nuk e thot që nuk mund të vije. Mirë po tash kur të vije, do të na gjej si Republikë Kosovës
tepër vigjilent. Se s'na gjeti atëherë, se s'na gjeti përpara 24 shtatorit.